Po besoj që të gjithë jeni trahatuar dhe keni gjetë hapësirë. Ju dëshiroj mirëseardhje, zonja kryetare e Kuvendit, dhe nga sonte në mesnatë edhe ushtruese e detyrës së Presidentës së Republikës së Kosovës. Gjithnjë ka qenë një prej dëshirave të mia të mëdha që kurdo që dal nga kjo zyrë ta lë një grua mrapa. Kjo dëshirë sot po më plotësohet. Edhe shpresoj shumë, siç thot populli, ta ngrehni komën zhag, edhe ju që edhe pas jush të jetë një grua këtu në këtë zyrë. Me besimin e plotë që gratë gjithmonë tregojnë kujdes të veçantë ndaj institucioneve në radhë të parë, po kujdes të veçantë edhe ndaj çdo qytetari të Republikës së Kosovës. Në emër edhe të gjithë bashkëpunëtorëve këtu në presidencë, edhe shumë të tjerë që nuk janë për momentin këtu në këtë sallë, jo aq të madhe, por edhe gjithë administratës, ju dëshiroj shumë suksese përgjatë kohës që ju do të qëndroni këtu si ushtruese e detyrës. Nuk do të jetë punë e lehtë, edhe unë i kam provuar të dyja në vitin 2020 dhe një periudhë vitit 2021, pra të jem edhe kryetare e Kuvendit edhe ushtruese e detyrës së presidentës. Sado që të dyja detyrat kanë sfidat e veta, të jesh kreu i shtetit, njëkohësisht ta udhëheqësh politikën e jashtme të vendit dhe ushtrinë e vendit e shumë detyra të tjera, duke filluar nga përfaqësimi i unitetit të popullit, janë përgjegjësi e jashtëzakonshme në cilat ju dëshirojmë shumë sukses e shëndet në ditët në vijim. E njëkohësisht edhe shpresojmë shumë që Kuvendi i Republikës së Kosovës sa më parë që do të jetë e mundur do ta zgjedh presidentin apo presidentën e re, me shpresën që të kemi stabilitet institucional në një kohë kur jo vetëm shteti ynë dhe rajoni ynë, por e gjithë bota po kalon kriza të mëdha. Kur unë kam ardhur në këtë zyrë në nëntor të vitit 2020, në fakt kanë qenë rrethana të jashtëzakonshme, siç e dini. Kurse sot po ju lëm pas një punë të jashtëzakonshme. Do të kemi mundësinë përgjatë takimit të diskutojmë për shumë procese që kanë filluar e përfunduar me sukses, po edhe për shumë procese që kanë filluar e shpresoj që ju t'i vazhdoni sa jeni këtu, edhe kushdo që do të vi pas jush. I kemi këtu një numër të folderave me do të ja vetëm 1% të punës, sa për të filluar, që e mbulojnë edhe politikën e jashtme, edhe pjesën e drejtësisë, edhe pjesën e mbrojtjes dhe fusha të tjera. Por çka është më rëndësi, ne do të jemi në dispozicionin tuaj të plotë, edhe unë, edhe i gjithë stafi im, çdo ditë, 24/7, për çka do që duhet për këtë shtet, për çdo informat, për çdo mbështetje që ka nevojë vendi ynë, sepse angazhimi për shtetin asnjëherë për ne nuk është lidhur me pozitat që i mbajmë, asnjëherë në këto ma shumë se 2 dekada që janë në institucione publike, nuk do të jetë edhe tash e tutje, kështu që për çka do që keni nevojë, jemi vetëm një thirrje larg. Ne do të diskutojmë edhe më në detaje sa i përket përmbajtjes së punës që ju pret. Megjithatë, na kemi pas bashkëpunim të mirë edhe në të kaluarën, edhe kur kemi qenë të dyja deputete, edhe kur ju ishit ministre, unë isha njëherë kryetare e Kuvendit, pastaj presidente, edhe në këtë periudhë që ju zgjodhët kryetare e Kuvendit, kështu që jam e bindur që kështu do të mbetet edhe tash e tutje. Ne kemi pasur, sikurse çdo institucion besoj, një ekip të jashtëzakonshme, e cila ka punuar kur pa ndal, gjithmonë për te orarit të punës, mbi të gjitha gjithmonë me përkushtim të jashtëzakonshëm ndaj Kosovës. Shpesh herë atë puna e tyre nuk shihet, nuk del në televizione, por suksesi vërtet institucioneve tona janë këta njerëz që nuk ndalen kurrë. Dhe sa i përket memorjes institucionale, ju do ta keni këtu administratën, një administratë prej cilëve ka prej atyre që kanë filluar nga koha e presidentit Rugova. Pra një memorie institucionale, por siç e thash, për çdo çështje tjetër na keni në dispozicion të plotë. Siç e përmenda, këtë institucion e ka ndërtu presidenti ynë historik, si institucion të fortë,